Më mirë tani shpejt se na mori lumi, ka thënë. Lumi me gjithë atë lumin, a kupton? Rrrr, të merë këshu vala. Kupton? Kështu që ikut si qerdhët juve, pap, ikut me fshes, këshu. Ndërko që mund bitë telefoni gjithë verës me artë liria, fat një Lecit nuk i vite njëri molla dhe falë ndërhyrjes ti, i mori në fazë, bori super ekip dhe fitoi misoren e radhës 4-1 me Trepçën. 0-4 me Trepça 89. Më falë, se Trepça është Tahir, më falë, se të hoqa dhe atë autorsin. Fitoi brënda në Prizren me Trepçën, 0-4 dhe i respektoi Arpagjikët, qytet në Prizrenit, sponsorët e Liris, i respektoi gjithë. Kupton? Tani du t'i them Lecit. Lec, kontratën profesioniste, dhe pse këtu the që vetëm këtu nuk, që është kjo prishje kontratë, nuk jepet këtu live. Po jo më jepet live se klubi Liris ka bërë mbledhje direkt mbas ndeshjes, që ta dishti po ta them unë, direkt mbas ndeshjes, dhe në të gjithë këto që fola unë, kanë marrë vendimin që më mirë tani shpejt se na mori lumi, ka thënë. Lumi me gjithë atë lumin, a kupton? Rrrr, të merë këshu vala. Kupton? Kështu që ikut si qerdhët juve, pap, ikut me fshes, këshu. A i tjetëri doli para të emisioni vetë. Tha, unë nuk jam të klubi Liris, po pse më ti kur fito Liria je, kur hum Liria më qifesh. Pse këshu? Ta i shoku jotë, që erdhe ti të makinat e parkingu, flishit gjumi në parking. Të dy, prrrr, sa dali durë, hyni ju me shpejtësi. Edhe hytë, kjo është profesionist e Lec. Leci të të një përgjigje. Dhe i vetëm Ismet Munishi, s'ka si gishte kjo gjë, e kuptan? Se Ismetin është marrë telefon, basi ti e shkarkuar, dhe basi është deleguar drejtori sportiv Valon. Po nuk ka pas një njoftim zyrtar. Njoftimin e ka pas Valon Bytyçi në telefon. Ne komentuam këtu njoftimin. Po, klubi Liris ka hierarki, president, zëvendës president, sponsora, bëjnë mbledhje, merret vendimi, i delegohet drejtorit sportiv. Më kupton? Të paktën mua për atë emrin e gjithë ne kemi bërë 3-4 ditë mbledhje, stërvitje, mbledhje, a kupton se kështu është profesionalizmi, të vem pika mbi i, dhe që ta mbyllëm atë, u largova për këto arsye, se unë, në momentin që vihet ndyshim çdo gjë, dhe e shoh momentin që i bëhet një presion kaq i madh, Arbër Bashës, në një moshë aq të re, që investon lekët, domethënë të familjes vetë, vjen i sjell në Kosovë, në bashkëpunim, si që thashë, mos i për me gjithë sponsorat e tjerë, për lirim për qytetin, dhe i vjet ky presion kanë që madh. Duro! O vjet tani, o dal nga parkingu ku po fle gjumë, o bëhem trajner, o unë nuk fle gjumë tu në makinë. A kupton? E çfarë boshin shkretën? Leci, a ke qenë makinë të lutem Duro, na le ta përfundojna këtë çështje. O ti Ndres, nuk jam marrë para gjykate këtu. Edhe një herë, për ato që tha Klodi, betohem që do ta padis çu Do ta paditni? Që nesër. Jo më bëjë që sot, bëjë që sot më se ta gjej unë nga një, na marrë avokat nëse gjindet që unë kam që sponsor, këto që thotë sepse vetëm këto se kam prit për ti, unë dëmohëm gjithë shka pret nga kjo. Me ato që kam dëgju për njerëze, edhe që jem të po, edhe që kam të regu njerëz. Po me thashë theme me rështimën.